Dedi sallallahu teala aleyhi ve sellemi. Fat evhallahu ila Cibril. Zoti ka thonë Cibrilit, ja Cibril, me ka nëse unë ty t'kisha qunë dunja. Sa kishe bënë ti? Fa Cibril aleyhi salatu sami, i ka thonë Cibrili, i ka kallëzu Muhammed Zavaz, ja Cibril, me konën se të qojnë tokë me jetu me njërës, shka kishe bënë? Sharpune kishe bënë? Subhanallah. Fa Cibril aleyhi salatu sami, i ka thonë Zotit, ja Rab, të i edhim mësë mirë se unë shka kishe bënë? Fa ja Cibril, po dë vesë shka kishe bënë? Fa Cibril aleyhi salatu sami, ja Rab, tri puni kisha bënë me paskonë si njërzit. Së kur njerëzit që jetojnë tokë, i kisha bënë tre punë. Cilët janë ata, ja Gjibril? Tha Gjibril alayhi salatu wasalamu, i kisha ndihmu një burrit dhe një grujës të cilët kanë fëmijë kallaballëk, punon burri për së një del në krije. Punon burri për së një del në qashë, se e ka rrogën e vogël, kallaballëk ka fëmijë edhe së në del në fund të mujit. I hinë fëmijët në për shkollë edhe së në bëti dare. Ja, Rab, spari erë që atia kisha mështri dorën. Pse? Pse punon, ka kallaballëk fëmijë edhe së një del në qashë, ja kisha mështri dorën ati unë. E të një erë na e di, kur vesmi për sadakati, kur shëgjohë, a bëmë dhe me a dhënë zëqatin ati, edhe unë i thëmë, valla, ka nevoj, se aja fuka nuk mundët, ose o hoqë, po a i punon me, po anive se punon, o hoqë, po a i e ka një mobil, me kishte mobil, po ti qishë dashtë, më rëvlaj dashtë, po ti apo do me e pa qëtërim për tokja, apo do dekë më me e pa, ti qishë po do a qullë po do me e pa, o hoqë, po ama e kishte një kerraj, e kishte një kerraj, po rëvla, po kerri sot është nevoj more. Telefoni, sot është nevoj mërë, s'ka pa telefon, mos u lodhë pati. Mos prit me ra për tokë aj. Ka kallaballëk mi shtrija dorën. Tha Gjibrili, e kishëm ndihmu atë i cili ka kallaballëk mi së një del në qash jarëm. Dhe ditin që e kishëm, ditën pun që e kishëm bo me qenë dunja, jarëm. Gjunat njerëzit që i bojnë, e më ka pasini mu, dhe më kanë dëgju vesh i jem mu, gjunat e kushman, ja rëb, ja u kisha mbulu atinve. O Allah, gjithë më rëbëve të zotit gjunat më paskin qenë me ata, gjithëve ja u kisha mbulu gjunat, që mës të adije kush në për njënin tjetërin shar gjunat e banë, jashtë ase ti, o Allah. Demeke, është sevap. Shumë se va pashtë me jamlu gjunahin dhe lavit tanë muslimanit. Shumë se va pashtë me jamlu një mëkat një muslimanit, një besimtarit. Shumë se va pashtë dikuj me jamlu një të keqe. Me jamlu një të keqe, mës me jashplu. A është gjuna me jashplu dikuj. Zotë inshallah, ja, rëbë nësip dhe i bafë me edhe neve me na imbulu gjithë kush edhe na me jamlu gjithë kujt, që na të dunja zotit të na imbuluje mu edhe ti dhe gjithë të umeti të Muhammad Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi o sellemit dhe e treta dhe për e mbili dhe cila është e treta ja Gjibril, tha ja, rëbë me pas qenën tokë me njerëzit të jetu, kishëm kërku njerëz që janë të etur për ujë, ju pijët ujë. Edhe une kishëm hes me një bakal, vetëm ujë ju kishëm dhonë njerëzve me pi. Se shumë se dha, pa me ju dhonë ujë me pi njerëzve. I jenë muabet, edhe njën i thotë, mu shma një bardak ujë. Edhe të ima, eja, nisi njën i shtë ima, kitë këta meren. Dhe një mes atëm, kitë kallën, këtë lipë njën i, kitë me gjlisi që janë, sa ta vitisaj, mushme edhe munja, a aj që mush, aj njës nervozot, mësë nervozot se, vallaj janë se va, edhe ti nani, edhe ti motrë, edhe ti nusë, mësë nervozot, pasha Allah me ju dhonë ujë me pi njërë, janë shumë se va, Gjibrili ka thonë, nëse janë tokë, une që këtë punë e kishëm ba, ju kishëm dhonë ujë njërë, i që panalë, Allah inshallah qoftë razi jarëm, Zotë inshallah në arujtë Allah, Zotë inshallah,